Një milion e euro tender për dezinfektimin e mushkonjave janë subjekti jetimeve që po bënë përgoria e postaqme, qështë për të cilën u pyët disa ditë më parë edhe shefja e departamentit të epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik Silva Bino. Por gjatë kësaj kohë e përvecësaj janë pyëtur edhe të paktën katër zyrtara po i zyrtarë të tjertë i shëpës me styre shefja e sektorit të dezinfektimeve. Një prej kompanive të fshira në garën për tenderin e 2019 të mpodhjetës për 1 milion euro shkallzoj në spak pretendimet e saj lidhur me procedurat e tenderit dhe skualifikimin nga gara. Ka dyshime që për zgjedhja e kompanis fituese ka qenë në kundështi me kriterit e vendosura duke favorizuar të preferuarit. Tenderi parashikon të një kontrat dy vjeqare të desinfektimit dhe desinsektimit e cila ka përfunduar dhe tashmë nuk është finalizuar as një marveshje re prej viti 2021. Instituti i Shëndetit Publik dhe Agjencia e Blerjeve të Përqendruara pranë Ministrisë së Brendshme kanë bërë ping-pong lidhur me përgjegjësinë dhe delegimin e kompetencave. ISHP ka kërkuar që tenderin ta zhvillojë kjo agjenci, ndërkohë që nga ana e Ministrisë së Brendshme kërkohet rishikimi specifikave teknike. Vitin e kaluar përplasja mes dy institucioneve la pezull tendrin për rreth 80 milion lekësh për desinfektimin që duhet të ishte kryer që në muajnë maj të vitit 2022. Edhe këtë vit askusht nuk është kujtuar për procesin e desinfektimit dhe desinsektimit i cili do duhet të krye që në muajnë mars.